Të nderuar pjesëmarrës, ju ftoj të nderojmë himnin kombëtar. Të nderuar pjesëmarrës, sot zhvillojmë ceremoninë e marrjes së flamurit dhe betimit të drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit. Ftojmë ministrin e Brendshëm, Zotin Bledi Çuçi, për të mbajtur fjalën e rastit dhe për leximin e vendimit për emërimin e detyrë të drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit. Mirë dita. Vendim për emrimin në detyrë të drejtorit përgjithshëm të policisë shtetit. Në mbështetje të nenit 100 të kushtetutës dhe pikës 1 të nenit 13 të ligjit 108/2014 për policinë shtetit të ndryshuar, me propozim të ministrit Brendshëm, Këshilli i Ministrave vendosi. Zoti Muhammed Rumbullaku emërohet drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit dhe i jepet grada drejtues madhor. Ky vendim hyn në fuqi më një herë dhe botohet në fletoren zyrtare. Kryeministri Edi Rama. Nderuar pjesëmarrës, i nderuar zoti Voçaj, i nderuar zoti Rumbullaku, sot bëjmë prezantimin e drejtorit të ri të policisë shtetit dhe duhet them që drejtori i ri vjen në moment shumë të rëndësishëm të reformimit të policisë shtetit. Një proces transformimi që ka marrë kohën e vetë dhe që ashtu si që në fakt në ngell në çdo proces transformimi të një organizate dhe një organizate kaq të madhe dhe të mbikëqyrshme si që është policia e shtetit, edhe ky proces ka pasur oscilacionet e veta. Unë jam i bindur që momenti ku jemi nuk mund të kishte një personazh më të mirë për ta çuar këtë proces përpara se zoti Rumbullaku. Zoti Rumbullaku, përveç kriterëve ligjore që
i plotson për qen drejtues edhe drejtori i gjithshëm policisë së shtetit. Në gjykimin tim, por edhe pothuajse të gjithë njerëzve me cilët unë jam konsultuar, është nga të pakët punonjës të policisë që në këto 30 vite ka krijuar një figurë me integritet të lartë moral dhe një figurë me integritet të lartë profesional. Dhe është nga të pakët oficer policie që ka qenë në pjesën më të madhe të karrierës tij në pozicione drejtuese dhe këtë integritet e ka pasur qëndrush. Dhe unë mendoj që ky është momenti që më shumë se kur policisë shtetit i duhet një personazh i tillë si zoti Rumbullaku. Unë nuk dua të zgjatem sepse këto ditë kemi folur rreth këtij procesi ndryshimesh në policinë e shtetit, por dua të them vetëm një gjë, një mesazh kam për zotin Rumbullaku para se të marri detyrën. Zoti Rumbullaku, ju sot do merrni në dorëzim flamurin e organizatës. Dhe unë do të them që ne respektojmë shumë flamur të vendeve tjera. Dikë më shumë, dikë më pak. Në një moment historie mund të ndryshohen edhe flamur që respektojnë më shumë e më pak, o flamurin vetëm cilin, për cilin e për ullim gjithë dhe për cilin ka dhe njetën shumë shqiptarët mirë përfshi edhe përfaqësues të policisë shtetit. Dhe për cilin besoj çdo shqiptar i mirë është gati ta japë jetën, është flamuri me shqiponjën me dy krer shqiptar. Kështu që dua t'ju them që këtë gjë mos harroni në asnjë ditë të punës tuaj. Jam i bindur që ju do ta realizoni me nder dhe me sukses këtë rrugtim tuaj në të pozicion kaq të rëndësishëm në moment kaq të rëndësishëm për policinë e shtetit dhe për Shqipërinë. Faleminderit. Shtojnë mbajtësit e simboleve të afrojnë për dozirin e simboleve të policisë shtetit. Drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit, drejtues madhor Muhamet Rumbullaku, për realizimin e detyrës dhe për të mbajtur fjalën e rastit. I nderuar zotë ministri Brëndshëm, në këtë çast të lëndë, në respekt të veprës të gjithë brezave të policisë shtetit,
në shëndërimin, detyrimin dhe respektin për gjakun e punojtëve të policisë, të rënë dhe të plagosur në krye të detyrës, në emër të gjithë punojtëve të policisë shtetit, të vendosur për të mbrojtur rendin dhe sigurinë publike dhe për të garantuar zbatimin rigorozisht të ligjit në nderin tim personal, betohem për të mbajtur në nder kamurin e policisë shtetit. Betohem. Të nderuar zotë ministër, të nderuar partnerë, të nderuar kryetari i Komisionit të Sigurisë Kombëtare, të nderuar kolegë, ndjehemi privilegjuar që më zbesuar një detyrë kaq e rëndësishme, siç është ndërtimi i organizatës më të madhe zbatuese në vend, policia e shtetit. Vlerësimi që më vjen, më vë përpara sfidash të fortë, para jush, opinionit publik dhe partnerëve ndërkombëtar, që besimin që më dhatë, mbështetën në karrierën time gati 30 vjeçare, ta përkthej bashkë me kolegët e mi në angazhim koherent dhe rezultate të prekshme në nivelet e sigurisë më dhatë. Dinamika e ndryshimeve njerëzore dhe shoqërisë tërësi na i punon në volimin tonë, pasi besimtaria ndaj parimeve themelore kërkon reagimet shpejta ndaj sfidave të reja, si qenë garantimi i zbatimit të ligjit dhe mbrojtja e qytetarëve, të cilat kërkojnë domosdoshmërisht veprime kolektive të koordinuara me qëllim që çdo individ të ndihet i sigurt në vendin e tij. Përgjegjësia shtohet kur flasim për njerëzit dhe drejtat e njerëzit. Sot ne jemi në një vijim të një rrugtimi që nuk kanë mbarim. Rrugtim që ka dhënë për mes garantimit të lirive individuale. E këto garanci janë besuar në tjera edhe organizatës policisë shtetit. Këj komponent do tjetë barometri i im për mënyrën se si do performuar policia gjatë periudhës që do tjetë në ndërtimin e saj. Shpresoj që karriera e gjatë drejtuese menaxhuese, prej shumë vitesh të strukturës të policisë dhe prej afër 4 vitesh në drejtimin e agjencisë së qytetit policore, të më shërbej për të dhënë kontributin tim në luftën pa kompromis ndaj gjithë shfaqjeve të kriminalitetit, të korrupsionit brenda e jashtë rrave të policisë, për të garantuar integritet të lartë moral profesional për kushtim të përgjegjësi në drejtimin e organizatës dhe për krijimin e një klime sa më të sigurt, që komunitetet gëzojë lirshëm pronën dhe frytet që i vinë nga puna e ndershme. Policia ka nevojë për një front të re, që e sjellë vetëm gjenerata e re e policisë shtetit, harmonizuar me kontributin dhe eksperiencën e vyrë të policëve të karrierës, që janë shembull dhe model për çdo brez të ri të punojësve të policisë. Jam i bindur se sot policia e shtetit mbart në vetvete të gjitha kapacitetet njerëzore dhe intelektuale të domosdoshme për funksionimin e shtetit së drejtës. Mjafto që këto kapacitete të ruhen, të motivohen, të promovohen në karrierë, sipas parimit të meritokracisë dhe dhënies së shanseve të barabartë. Për çdo punojës policie, duhet të jetë komod brenda organizatës, e për këtë do të tentoj të çdo ndasi apo privilegj pa merituar, me qëllim që policia të shihet si profesion, si karrierë, si përmbushje personale dhe si kontribut në familje, shoqëri dhe komunitetin tonë të madh. Menaxhimi efektiv i burimit njerëzor, trajnimi, trajtimi dinjitos dhe promovimi i kapaciteteve njerëzore do të jetë kryefjala e filozofisë sinë të trajtimit, duke shkuar paralelisht me mbikëqyrje të shumëfishtë, disiplinë dhe respektim në rigoroz të ligjit. Në rrave tonë, nuk ka vend për punojës policie pa integritet personal dhe moral dhe profesional.
të inkriminuar që bien prej të ndimit të aferave korruptive, por për zyrtarë policie, që e shohin punën e tyre si mision për komunitetin, si kontribut në ndërtimin e një mendimi të sigurt për fëmijët tanë, dhe gurë themeli në sigurinë e brezave që vinë. Kjo performancë do të synohet të arrihet nëpërmjet edukimit dhe trajnimit vazhdues të personelit në të gjithë nivelet e policisë. Jam i vendosur për të luftuar pa kompromis dhe goditur fenomenet të palishmërisë. Në përpjekjen e pandashme për ndëgjuar një trup policore profesionale e me integritet lartë. Uniforma është çdo punojës i policie. Nuk është thjesht një veshje, por një simbol i korrektësisë, i sakrificës, surdime dhe jetës së pakursimit në luftën e përhershme me krimin. Objektivat dhe prioritetet kryesore në drejtimin e policisë shtetit në drejtimin tim do të jenë reformë e thellë ligjore dhe arsimore, funksionale e strukturore në të gjitha nivelet e organizimit të organizatës policisë shtetit. Së dyti, riallokimi burimeve dhe potenciale njerëzore në funksion të formave dhe tendencave dhe shtyrjes së kriminalitetit. Si riorganizime strukturore, vendore e qendrore për të rritur evidencën investigative, dokumentuese dhe goditëse ndaj formave të organizuara të shpalljes kriminalitetit. Analizat e dhënë në të gjitha nivelet e organizimit strukturore funksional të organizatës për të gjitha mos realizimet dhe pritshmërive në luftën kundër krimit të organizuar në të gjithë format të shfaqjes së tij. Analiza e thelluar të gjitha nivelet e strukturës mbi palishmërinë, abuzimin me detyrë, veprimet korruptive, implikimin e punojësve të policisë në ndarje kriminale dhe konspirimin e operacioneve policore. Evidentimin e përgjegjësive, përcaktimin e masave profilaktike dhe ndëshkimore në këtë drejtim. Rivlerësimi kontributeve dhe aftësive profesionale të punojësve të policisë të aftë për të progresuar dhe kontribuar në rezultate konkrete. Vlerësim real në lidhje me tendencën e rritjes të krimit kibernetik, rishikimin e strategjive sektoriale dhe ngritjen e strukturave të përshtatshme në përshtatjen e këtij duguri. Vendosjen e inteligjencës kriminale në qendër të çdo veprimtarie policore me synimin e vetëm të dhënës së prioritet hetimeve proaktiv. Lufta e krimit kundër krimit ekonomik organizuar dhe pastrimit parave do të zëjë një vend veçantë. Krijimi një klime sa më pozitive dhe ambienti sa më bashkëpunues. Në bazën e besimit, mirë besimit me struktura të rizbatuese në vend, organet e procedimit dhe partnerët ndërkombëtar. Së treti, riorganizimi dhe rritja e kapaciteteve monitoruese të kontrollit dhe policimit në komunitet ndaj fenomeneve të dukshme dhe evidente. Krijimi rrethanave qasjeve të reja në aspektin monitorues të territorit nëpërmjet prezencës pa uniform, me qëllim rritjen e evidentimit, produktivitetit dhe dokumentues, ndaj fenomeneve që cënojnë sigurinë në mjedis. Reduktimin e ndjeshëm të kontakteve njerëzore nëpërmjet urdhjes së prezencës shtuar të shërbimeve të menaxhimit trafikut urban dhe interurban në të gjithë territorin e vendit, digitalizimin e këtij shërbimi, ofrimin e pajisjeve teknologjike për evidentimin e shkencave dhe palishmërinë nga të gjithë përdorësve të rrugës. Përdorimi i teknologjisë për monitorimin e zonave urbane dhe jo urbane, që do të shërbejë jo vetëm në informimin, por edhe dokumentimit të veprimtarive që konsiderohen në shkelje të dispozitave ligjore, administrative dhe penale. Krijimi një koncepti të qartë strategjik dhe patgjatë në lidhje me parandalimin e krimit, organizimin strukturore dhe partneritetit, duke ju referuar rrethanave dhe faktorëve dhe kushteve të mjedisit tonë. Së katërti, ndërtimi i marrëdhënies me komunitetin si partner kryesor në luftën kundër palishmërisë në të gjithë format e shfaqjes së tij. Rritja dhe forcimi i besimit polici-komunitet. Hartimi i strategjive për të bërë të mundur krimin një mjedisi sigurt në bashkëpunim me qytetarin, përfshirë dhe bashkëpunimin me aktore dhe faktore të tjerë, grupet e interesit, përfshirë pushtetin dhe dorë, për krijimin e një klime të sigurie sa më të qartë për komunitetin. Dhe së fundi, por jo për nga rëndësia,
dërtimi një marrëdhënie të hapur, transparente me media, si element kyç, jo vetëm për realizimin e misionit të saj, informimin e publikut, por edhe si një partner me efekt përmirësues dhe korrigjues i çdo veprimtarie që çon dhe që kryen organizatën e policisë. Asnjë arritje nuk është e mundur të në mënyrë individuale, por gjithmonë është produkti një bashkëpunimi të vërtetë. Prandaj theksoj se përmbushja e misionit të shefit policisë shtetit, kurçësi nuk mund të jetë pa kontributin dhe eksperiencën e paçmuar të partnerëve ndërkombëtar, të cilët gjithmonë inspirojnë në modele më të mira të demokracisë. Në asnjë luftë nuk shkohet vetëm, në asnjë betejë nuk fitohet vetëm, të gjithë bashkë të dalim. Unë personalisht e shoh si një sfidë institucionale. I nderuar zoti ministri, ju falenderoj ju, kryeministri dhe qeverinë shqiptare për besimin që më dhatë. Çdo përpjekja ime do të synoj për mbushjen e objektivave qeveriste dhe atyre të sipërcaktuar. Faleminderit gjithëve dhe në besim në Zot dhe më liq, ju uroj që dielli po mbar. Faleminderit gjithë. Nëja Pesmarës, duke i uruar drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit, suksesin në këtë detyrë të rëndësishme, ju falenderoj tani tuaj në këtë ceremoninë. Faleminderit.